Unë 86 vjet, ai tjetri 84, kështu që kështu që janë. Jemi në moshë që çdo ditë presim që më lejoni që spaku në këtë emision të vogël t'ju falemderoj për guximin, për vullnetin, idealet e një femne e cila i ka kalu edhe të mirat edhe të këqijat, po ka frymu në këtë vend, në këtë nën qiell. Ju falemderit që keni qenë dhe jeni. Nuk di, a kam mujtë me edhen që ato kryesore që ashtë dashtë me spjegu, por që ashtë sa mujta. Falemderit shumë. Rëfimi është i sinqert, modest, njerëzor. Ashtu çfarë është edhe kjo zonjë, që ndonë se në moshtë të shtyrë, ende ka forcën e zemra një vajze të re për plot mirësi e dëshirë që t'jep krah të drejtës, të vërtetës, të ardhmes. Unë dam nga zonja Vahide të vedishëm që nuk mundëm t'i shpalojmë të gjitha fletët e një libri jetësor. Historiane me profesion u bëvet historia, e cila një ditë me siguri do të shkruhet ashtu si që dhe meriton e vërteta, pa zbukurime dhe pa njolla e lëndime. Si mund haroj